Mír ort las falti po de chaste per no conevoi. Ort conevoi fabrica at pontori nia, conevoi rinia medaliast me po nu ade rinia me mir po na ikin pe Kosovës. E asfaltin kuna mia lota ni ky. Më së shumti duhet me investu në shëndetësi, se shëndetësia u numër 1. Më shkurt jo vetëm në rrugë. Megjithatë neve na ka kushtu një kilometër më shumë në Evropë, edhe në realitet tash janë faktet se çdo vit duhet mi riparu ato. Më shkut shembja dheut, fjetja e asfaltit. Për mendimin tim, normal që duhet me investu edhe në aspekte tjera, më shkut. Po që realitetin vlo, duhet me investu për shembull edhe në asfalt, po gjithë që të të hullo që të investuin ju. Se ma shumë të bëvon, të me thonë për profitimi, disa personat, duhet me investu për shembull në arsim mjekësi, tosa ne mund shtetin. Me qen për shembull ai fabrikë kuncuri nin, me qen serinia, po bredhin rrugë kryn fakultet, ndesin pa punë. Kjo është njëri. Mas pari çdo sen që ekziston Kosovë kisha privatizuar. Po. Se kish përdorim totalin çdo sen. A duhet të ndihmoj edhe shteti sepse ka shumë para. Duhet, jo, më ndihmu normal, duhet më ofru kushte, po më ndihmu. Do të më gjinë si cëllë i për vetë, sa para tha. Sa i knaqin me asfaltin? Kur gjëhet, si jam i knaqin këtë.